lascia mai. Io sono quella che ti vizia, sono la montagna, la tovaglia, la delizia e l'innamorata. Io sono quella che ti cura. Është e vështirë për ta përshkruar në pak fjalë ikonën historike të ekranit mall. Ajo do të mbahet të mend për ngrësinë që i përcjellte të publikut të saj në çdo kohë. Rafaella Carrà ndëroi jetën në moshën 78 vjeçare, të hënën e 5 kurrikut 2021. Rafaella Carrà ishte një artiste që i bëri të gjitha në skenë, këngëtare, kërcimtare, aktore, zonja e vërtetë e ekranit e televizionit, i bëri të gjithë të qeshin me ëmbëlsinë e saj të jashtëzakonshme. Ajo është autore e 10 këngëve të njohura, ka luajtur në disa filma dhe ka drejtuar një sër programesh të njohura si Domenica In, Ma Che Sera, 40 minuti con Rafaella. Rafaella Carrà ka prezantuar gjithashtu spektaklin italian Sanremo, si dhe ka marrë pjesë në Eurovision. Biondja e njohur me modelin Bob është bërë simbol i vërtetë i sensualitetit, këmbgulljes dhe profesionalizmit maksimal. Janë të shumta ato para që e kanë bërë Carrà karakter unik dhe të paimitueshëm në ekran, sepse ajo ishte një zonjë rrallë, e guximshme dhe e ndjeshme ndaj publikut. Rafaella ka arritur të shëndrojë për balla imrave të mëdhenj televiziv si Pippo Baudo, Mike Bongiorno, Corrado, Paolo Panelli, Alighiero, Noskeze e tjerë, duke ja dalë mbanë të gjitha kohët të jetë në nëna e pa konkurueshme. Rafaella Maria Roberta Pelloni është emri i vërtet i artistes. Ajo lindi në Bologna me 18 qershor të vitit 1943 dhe u rrit në Romania. Kur ishte ende fëmijë, u transferua në Rom për të studiuar në Akademinë Kombëtare të Dancit dhe në Qendrën Eksperimentale Kinematografike. Në vitet 1960, ndryshoi emrin duke përdorur pseudonimin e artit, me të cilin është njohur deri më sot. L'amore che mi fai e il bacio che mi dai e il tuo profumo sulla pelle non mi lascia mai.